energicem. Cât îmi așa ta? În unt medaliu. Ce încă trimim acum nu s-o putie. Nu creu unde îmi să-și toată aia buștă. E furt, e plumb, mână, țăm, ce ce băi? Mir. O edhe me kam dënuar njëri. Ta dini se nuk i ka dënuar ma liki. Po liki. Ashtu. Me ligjin e kanë zirë qeveria. Janë në vënd, nuk kemi asë një ankesh, në vretë zoti. Ashtu vërtet në vretë zoti. Po ligji zoti ma liki. Oj si punë e këti shkopit. Ja ligji. Ja ve ma liki. Ligji ndonë e ma likit, unë djetë kështu. Unë djetë kështu. Në shkopi është i drejtë, që ka sa me gunga i kjeve. Mirë! Ej, do qeve mi me betu ma sot! Po kë është mirë, more! More! Mare zolot!